Në lidhje me vendimin e fundit të qeverisë shqiptare për shkrirjen e bashkive, për bërjen e reformës së re territoriale dhe për shkrirjen e bashkisë Patosit, unë besoj që mbarë opinioni qytetar nuk është dakord me shkrirjen e bashkisë Patosit. Unë si qytetar i Patosit ju bëj thirrje gjithë bashkëqytetarëve të mi të ngrihen, të ngrejnë zërin, të mos fshihen kafeneve, ashtu sikur po bëjnë të flasin në zë, po të dalin, prononcohen dhe të thonë të vërtetën. Me largimin e bashkisë nga qyteti i Patosit, ne do na largohen shumë shërbime. Bashkia e Patosit nuk do ketë më një buxhet vetin. Qytetarët e Patosit nuk do kenë më të drejtë që të vendosin për investimet që do të ndodhin në qytetin tonë. Dhe sikurse ka ndodhur me reformën territoriale të para 10 viteve, me largimin e komunave, të gjithë e dim se çfarë ndodhi. U boshatis gjithë zona rurale. Tani ka ardhur radha me reformën e re territoriale, me shkrirjen e Patosit si bashki dhe bashkangjitur bashkinë Patosit, bashkisë Fier. Në bashkinë e Patosit nuk do të ketë më shërbimet siç kanë qenë më përpara. Patosit do t'i mungojnë investimet. Duke i munguar investimet do t'i largohen banorët, do t'i largohen banorët, do mbyllen shkollat, do mbyllen kopshtet, do falimentojnë bizneset e vogla. Prandaj ju bëj thirrje të gjithë banorëve të Patosit të reagojnë, të mos rrinë për shtëpia. Jo varësisht mbrëm nga televizionet që Patosin e paskan aneksuar për në të ardhmen bashkisë Fierit. U befesova jashtë mase, sepse është një gjë e padrejtë, për shumë arsye. E para njëherë, bazuar në ligjin për pushtetin vendor, merret mendimi i popullit. Nuk janë bërë dëgjesa publike, janë bërë dëgjesa publike të cunguara, është bërë një dëgjesë në Fier pa pjesëmarrjen ose me njerëz të porositur, pa marrë pjesë njerëz ekspertë që e njohin qeverisjen vendore. Unë që kam kontribuar në Bashkinë e Patosit në pozicionin e sekretarit të Këshillit të Bashkisë për 16 vite. Por jo vetëm kaq, kam marrë pjesë në trajnimin e administratave në të gjitha bashkitë e Shqipërisë dhe kam një eksperiencë. Bashkia e Patosit si qytet Patosi që kur është krijuar, është krijuar si epiqendra e zhvillimit të industrisë së naftës dhe ka funksionuar, është një qytet që ka shënjuar në jetën e vendit, pasi nafta në periudhën e sistemit komunist mbulonte 33% të buxhetit të shtetit. Më vonë, kur u krijua bashkia, Patosi ka funksionuar më së miri. Nga ana financiare, Patosi ishte nga bashkitë edhe është më të dalluar. Shërbimet janë kryer edhe për faktin sepse duke qenë një bashki jo shumë e madhe. Unë jam qytetar i Patosit dhe unë jam kundërshtim me vendimin e qeverisë për shkrirjen e bashkisë Patosit. Sepse kështu mendoj, është gabim tani kush u mendoj që ne të ngrijmë një protestë.